Në pritje të sezonit turistik, Policia Rrugore është duke hartuar një plan masash në bashkëpunim me autoritetet vendore me qëllim menaxhimin e trafikut rrugor. Janë disa pika rrugore të cilat cilësohen me risk, kjo edhe për shkak të qarkullimit më të shpesht, si pasojë e zonave turistike ku pritet të përqendrohet edhe vëmendja më e lartë e efektivëve rrugor. Në lidhje me sezonin turistik për vitin 2022 që po afron, shërbimi policisë rrugore do të marrë të gjitha masat për menaxhimin e trafikut në rrugët që ka qarku jonë. Duhet të theksojmë që trafik më të madh në për sezonin turistik është aksi kryesor nga krahasi në drejtim të KKV-s, por edhe aksi rrugor i qafës së Muzinës në drejtim të Sarandës. Shërbimet tona do të vendosen në ato pika rreziku ku mund të kryen shkelje të rregullave të qarkullimit me qëllim parandalimin e këtyre shkeljeve dhe si rezultat parandalimin e aksidenteve rrugore. Do të bëjmë një menaxhim të trafikut në qytetet kryesore, siç është Gjirokastra dhe Përmeti, që kanë një rritje të fluksit të turistëve që kemi konstatuar edhe në vitet e kaluara. Dhe do të bëjmë një punë të mirë në këtë drejtim. Një ndër akset problematike në këtë drejtim, duke u nisur edhe nga lëvizja gjatë sezonit të verës, mbetet pika turistike ujë të ftohtë të Pelen, ku për shkak edhe të qëndrimit të mjeteve, krijohet një kaos në qarkullimin rrugor. Ne do të bashkëpunojmë edhe me pushtetin vendor, me bashkinë e Pelenës, që aty të kemi një bashkëpunim sa më të mirë për menaxhimin e turizmit dhe të mjeteve që ndalojnë dhe për nevojat të ndryshme në këtë pikë turistike. Dhe do të mbërën të gjitha masat që të mos kemi problematik dhe mos kemi blokim të aksit rrugor. Do të dislokojmë shërbimin tonë atje, do të bashkëpunojmë dhe me policinë bashkiake të bashkisë të Pelen dhe nuk besohet këtë probleme. E ndërkaj, zona muzeale është ajo e cila për shkak të fluksit të madh të turistëve kërkon edhe një mirë menaxhim të lartë të trafikut. Për këtë arsye pritet që të ketë një hartim masash ndryshe në këtë sezon. Kjo duke ju referuar edhe devijimit të trafikut me qëllim përmirësimin e lehtësimit të lëvizjes rrugore.